Wednesday. Kështu që po vazhdojmë javën e Valentine's Day dhe të shohim si do të kalojmë edhe sot, çka do të bëjmë, çka do t'ju tregoj, çka nuk do t'ju tregoj, e kështu me radhë, kështu që pa humbur kohë po fillojmë edhe pastaj vazhdojmë edhe Thursday, pastaj kemi edhe jemi offer Valentine's Day. Kështu që të shohim se si të bëhet edhe kjo video. Ja, ku e puna edhe urinë në këtë kontinjerin këtu. Dhe tani do të shkoj t'i bëj analizat edhe të shohi si po më dalin. Kështë që ja ku është edhe këtu. Okej, okay, ja ku jam këtu. Edhe ora është 7:15 e mëngjezit. Kështë që po du me shku me bo analizat tani. Edhe nuket ka 7:30 mu njës, kështë që të shohim edhe sot ato ta marrë maskën në sora, edhe nësa do të shkojmë qka do të bëjmë, dhasaj ty të tregojmë maskë edhe si do ta bëjmë këtë maskë, si do ta vendosim dhe si do të na dalin analizat. Kështë që vazhdojmë. Ja, dhe mëngjesi im sot një gjevrek i zi, si i thojnë me një jogurt, kështë që po shoh programin e mëngjesit këtu, akoma dritën nuk e kum dhes, por është ora 8:20, dhe po du me ngrën mëngjesin tim. Okej, okay, ja dhe moti sot i vranat, po jo shumë i ftoft, por taman, kështë që i vranat dhe do të fillon ftofti edhe ma shumë, në njëherë po frynë ira dhe kimi kështu vrandësi. Okej, okay, tani jam të dhoma ime këtu edhe qka pëdisht ta me bo, që ta po du me largu për me vendosë ato bardhezi dhe po du diqka tjetër me dekoru një loj ndryshe këtu, që ta me qoposht edhe me regullu qëtu, përshka nuk i kom hik as pijamet, as gjë, kështë që po e regullojmë. Shiko, në djallit lot, ja kemi ble këto. Edhe po gjun me altia këtu, për rokën 100, në 30, 15 që këtu, edhe në gjitha pjesët këtu. Ja kemi bli një qështët, këtu që po bëjnë shkum, po i pëlqen,
Si dhe që tu një moskat i ka që të qita këtu moskat këtu dhe gjona tjera këtu të cilët po luan me këtu të cilët në ka thonë që për tja ruajtur. Kam një vetë që tu të cilën po tu me ngrën edhe pastaj të shohim se që kjo që të po më bjen, kështu që nëse fillon ashtu duhet t'i largojmë edhe mos të vendosim për maj. Këto shkronja 2021 dhe kaq. Shiko se sa të bukur e mora, sa të mirë fantastike këtë mbulesën e tavolinës, e zezë me të bardhë dhe pikërisht kështu se si kam pas dëshirë une për tabli dhe fantastike. Edhe nuk ka qenë LCY Kiki Home, 1,95€ nga 3,95€. Kështu që shiko se sa e bukur, sa e mirë, fantastike dhe shiko super e bukur. Tani këto do ta vendosim këtu. Do ta largojmë këtë bardhën një herë për një herë e do ta vendosim. Edhe që ta mora mama në italisht dhe e mora një dashka një herë për Valentine's Day për gift, po ju operuj për 8 mars, kështu që ja dhurojmë taman për mama për 8 mars dhe fantastike 99 cent. Kështu që shumë e bukur. O, zëtë, sa bukur po një altar fantastik. Shiko se sa bukur po rinë kjo këtu, tani me të vërtit e bukur dhe shumë e mirë. Unë e ndryshova pak e vendusa qëto që kanë qenë e vendusa edhe këtu. Masta e qita qëto drejt qëto që kanë qenë me këto, veç e largova ato të qiri të dytë, po e vendusa lullet tani këtu, flower, dhe e fantastike e bukur po rinë shumë e mirë, shumë fantastik. Edhe qëto e vendosa këto zemrë, pastaj zemrat i largujmë, i vendosim qirind e zinë, kështu që shiko se so bukur fantastike po duket, shiko dhe kjo këto dhe shumë bukur. Pastaj këto do të largujmë këto piktuhit edhe do të vendosim jas të konezime atë këtu, edhe pastaj edhe këto do t'i vendosim ato që i kemi bardhezi këtu, edhe atje bardhezi do të vendosim edhe kështu që do të bëjmë fantastike një gjo të bukur shumë dhe mua apo më pëlqen shumë se si është reguluar tani altari. Okej, ja ku ka fillu tani shiu mbrëmje dhe si duket edhe nesër do të kemi shi, kështu që me një kohë e keqe, po është ka fillu edhe ftoft edhe nesër do tjetë ma ftoft. Ja ku i vendosa salatën e gjelbër, domatën, trangullin edhe karotën këtu në uj, të rrim pakës kështët, ndu ati kthej që të qështët, dhe po du me bu pastaj edhe këpurdat, dhe po du me bu një salat për me ngrën edhe sonte simbra. Okej, ja dhe salata ime edhe për sonte, kështu që karota, domate, trankuj, salate gjelbër dhe ja shampinjoni të cilët janë fantastike të mira, i kom qitë pak vaj dhe uli edhe limon, kështu që ja ku po të me ngrën. Okej, ja ku jam këtu dhe ku jam me salatën time edhe si duket këto për përfundojm, po ahim jam për përfundojm gjithmon. Kështë që është mbramja e herë të mërë të shkojmë përsëri në kapital. Kështë që të shojmë se qka të gjyqiroj në kapital dhe t'i bëj analizat përsëri. Do të shetisim. E kom një plan që shka për me ble, nuk e di sa muj më realizu, po do të shofim kur të vim këto ose nesër ose mars nesër të tregoj se qka kom dash me ble ose e ble. Kështë që
Kaç? Tek şu hem. Şimdi sayem evet tümağım. Okej, ja ku jemi këtu dhe ja ku po e përfundojmë edhe këtë video të sotit me të dhjetin. Shpresoj që keni mbi të kënaqen dhe po i shikoni të gjitha videot e mia. Kështu që shpresoj që do të kalojmë bukur edhe këtë Valentine's Day, këtë shkurt, edhe kështu që për të vazhduar edhe në March. Nuk e di çka kam të them, mund të shpërthej me një çizu video. Tung dhe shihemi tomorrow me new video me 11 February 11 tomorrow.